Dajqi I Zadrimës solli në kujtesë priftin, patriotin dhe gjyqtarin e njohur Dom Nikollë Gazullit. Në 77 vjetorin e vdekjes së tij u mbajt një veprimtari përkujtimore në monumentin kushtuar gazullorëve në fshatin Dajq, ku promotori ishte nxënësit e shkollës ndërmjeta. Të veshur me kostume tradicionale të zonës, nxënësit u bën pjesë e këngëve, vallëve dhe interpretimeve të ndryshme që kishin në fokus jetesën dhe veprimtarinë e gazullorëve. Gazullorët kanë një kontribut të jashtëzakonshëm për kombin shqiptar dhe më gjerë, ndaj duhet vlerësuar dhe sill në vëmendje në vazhdimsi, thot studiuesi Dom Nikukçini. Saj të këtyre veprave të cilë këta I kanë sill për kombin tonë, atëherë ne kemi organizu këte memorial dhe faktikisht ne kemi organizu edhe takimet të ndryshme, sepse menojmë që tjenë takimet përvjetshme, tjenë zdo vjetë përkujtohen gazullorë që kanë për masa dhe mbar shqiptarë dhe me tepër, dhe si vjetë e përshëndes punën që ka bërë shkolla, ka organizuar si datë përkujtimore, dhe funi, pse jo, brezët e ri, si dukut janë pafajshim, janë persona e ardhmja e kombit, janë ata të panyllosun, sepse mjerisht klasa tjetër, po themi politike shqiptare, se 30 vite si dukut është ajo nga helmi, kohës komunizmit akoma qëndrojnë, a helmim dhe si ma mirë gati të këta fëmija pse jo të përkujtojnë, sëpse në brezët e ri dhe këta marrin frymëzimin nga këto figura. Shkënaqësi e madhe që vepra e këtyre martirëve ka nisur të vlerësohet, thonë banorët e zonës së Zadrimës. Ku në libra e shrejnë shkuet e para fjala, por këtu flasim për vepra. Dhe vepra këtune u lanë harres dhe promovu në mjërë dënjetoze, sot dhe në shumë aspektet të përgjithshme që jemi shumë të kënaqur se sot mes nesh ndodhen njerëz të kaq të rëndësishëm për kombin shqiptar dhe për gjithë Shqipërinë. Është fat I madh për ne, për tanë Zadrimën, në përkujtu martirtarin që dha jetën për fjalën më të madhe, për fjalën më të shenjtë që e ka pas tanë Zadrimë. Tanë Zadrima e ka pas gjithmonë, e ka edhe do ta ketë kjo vdekurishti. Në veprimtarinë përkujtimore për Dom Nikollë Gazullin ra në sy mungesa e përfaqësuesve të pushtetit vendor dhe institucioneve në Lezhë.